Mbrëmë në orën 20:55 në rreth rotullimit në mes rrugës Kiro-Listovski-Dërncën dhe rrugës Ilindenit në Tetov, zyrtar policor nga SPB Tetov kanë privuar nga liria personin BJ, 25 vjeçar nga fshati Reçice Madhe e Tetovës, për shkak se i është gjetur dhe konfiskuar marihuan. Ai është ndaluar në komisariat e pas dokumentimit të çështjes kundër tij do të vijojë para shtresë për katse. Mbrëmë në orën 20 në rrugën e Lubotenit në Tetov, zyrtar policor nga SPB Tetov kanë ndaluar personin SA 55 vjeçar nga Tetova, i cili me vendim të gjykatës kërkoi përvuajtje të dënimit me burg. Personi është dorëzuar në institucionin korrektues penal burgu i Tetovës për vuajtje të dënimit. Gjen ora 17:05 në rrugën 110 në Tetov, zyrtar policor nga SPB Tetov kanë arrestuar personin. Zyrtar policor nga SPB Tetov kanë arrestuar personin MJ 49 vjeçar nga Tetova, duke vepruar sipas kallëzimit të mëparshëm, se rreth orës 17 ka sulmuar fizikisht personin RM 46 vjeçar nga Tetova. Ai është ndaluar në komisariat e pas dokumentimit të çështjes kundër tij do të vijoj para shtresë përkatëse. Gjen ora 19:30 në Gostivar, zyrtarët policor të stacionit policor Gostivar kanë privuar nga liria personin ASA 60 vjeçar nga Gostivari, i cili është raportuar nga vajza e tij 25 vjeçare se e ka sulmuar fizikisht rreth orës 18:25. Ai është ndaluar në komisariat pas dokumentimit të çështjes kundër tij, do të vijojë para shtresë përkatëse. Gjen ora 14:10 në fshatin Cerov të Tetovës, punonjësit policor nga SPB Tetov kanë privuar nga liria personin ISE 29 vjeçar. Ai është raportuar nga një emitur nga Tetova dhe se ka krijuar disa profile në rrjetet sociale në emër të saj, në të cilët ka ngarkuar fotografitë e saj, të cilat i ka marrë nga profili i saj në një rrjet social pa lejen e saj, dhe më pas nga ajo ka kërkuar që të kryenin marrëdhënie nëse dëshiron që të fshihen profilet në rrjetet sociale. Ai është ndaluar në komisariat, ndaj tij është përgatitur kallëzim përkatës dhe sot do të dalë para gjyqtarit për procedim paraprak. Gjen ora 15:10 në një objekt hotelerie në rrugën Tetov Zhelin, punonjësit e policisë SPB Tetov kanë privuar nga liria personat NL 53 vjeçar, AK 50 vjeçar, të dy nga Kumanova dhe JE 37 vjeçar nga Tetova. Ata në orën 14 në SPB Tetov kanë qenë të raportuar nga një 67 vjeçar nga Tetova, se duke kërsunuar atë dhe të afërmit e tij, kanë tentuar t'i zhvatin para që gjoja se i kishte borxh. Ai është ndaluar në komisariat pas dokumentimit të çështjes kundër tyre, do të vijoj para shtresë përkatëse. Gjen në SPB Tetov personi AB 54 vjeçar nga fshati Simnice Gostivarit ka raportuar se nga obori i pronës së tij është marrë kali me të cilin kishin bartur dru, pas së cilës e kanë kthyer në vendin e mëparshëm në gjendje shumë të keqe dhe me lëndime trupore. Me autorizim të prokurorit publik, ekipi inspektues nga DPB Gostivar dhe një veterineri autorizuar nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë Gostivar kanë kthyer vendin e ngjarjes dhe po merren masa për zbardhjen e rastit. Mbrëmë në orën 21:15 në stacionin policor Gostivar është raportuar se në fshatin Vrapqish të Gostivarit, i mituri nga njëti fshat, duke drejtuar një skuter elektrik, ka humbur kontrollin dhe ka rënë. Në të njëjtën kohë, i mituri ka pësuar lëndime të rënda trupore të konstatuara në qendrën emergjente Gostivar. Inspektim ka kryer ekipi i DPB Gostivar.